Në gjadër aty ku pritet të strehohen 400 emigrantët e parë të mbërritur nga Italia, na pret gazetarja jon Birgjilda Deda. Birgjilda, të përshëndes. Javën e kaluar kampi kaloi testin dhe u mor në dorëzim nga autoritetet italiane. Nga bisedat që ke mundur të kesh aty, kur pritet të vinë në këtë kamp emigrantët e parë? Doris, përshëndetje. Ndryshe nga herët e tjera, ditën e sotme jemi vendosur brenda kampit në Gjadër, aty ku do të akomodohen edhe 400 emigrantët e parë, të cilët pas 48 orësh, të cilët do të qëndrojnë dhe do të kryejnë procedurat në Shëngjin, do të vinë pikërisht në Gjadër ku do të akomodohen dhe siç e kemi thënë, është i ndarë në disa zona. Ashtu siç mund të duket, edhe nga pamjet e drejtpërdrejta do të mund t'ju tregoj disa pjesë të kampit e siç duket nga ana tjetër janë edhe forcat të shumta të policisë italiane, ku që prej ditës së shtun tashmë ky kamp është marrë në ndërzim dhe tashmë do të funksionojë si një territor italian. E po ashtu, siç kanë thënë edhe koloneli i cili është përgjegjës në lidhje për sigurinë e kampit, nëse ka emigrantë të cilët do të kryejnë vepra penale brenda kampit, ata do të dënohen në bazë të ligjit italian. Ashtu siç e kemi thënë dhe herë të tjera, Doris, kampi do të jetë i ndarë në disa zona, ku është zona ku ata do të akomodohen, më pas është zona e burgut, e mencës, zona e qendrave sanitare, ndërsa pjesa tjetër e kampit do të funksionojë për persona të cilët nuk u është aprovuar azili dhe do të kthehen në vendet e origjinës. Aktualisht ne ndodhemi brenda kampit, ndodhen vetëm punonjësit e policisë italiane, ende nuk ka një staf në lidhje të cilët do të shërbejnë emigrantëve të parë që në fakt nga informacionet që un kam pritet që të mërkurën pas orës 8 ata pritet të vinë dhe të akomodohen në Gjadër, e po ashtu dhe struktura e jashtme, pra muri i cili do shërbej për sigurinë e tyre tashmë, është i përfunduar, është një mur rreth 7 metra i lartë që do të jetë për sigurinë e tyre, pra veç nga ana tjetër veç e policisë, por do të jetë edhe muri i cili nuk do të lejojë që emigrantët të dalin jashtë kampit. E qartë, të falenderoj Birgjilda.